Gjatë ditës së hënë është denoncuar se në hatarin e fshatit Novosel në vendin e quajtur Lajka, tre persona pa leje kanë prerë drunjë. Me njëherë në vendngjarje kanë bëritur policia, ku edhe kanë takuar 37 vjeçarin HM nga Novosela, I cili ka qenë duke prerë drunjë. Me njëherë ajo është marrë në stacionin policor në kamion, është biseduar me të dhe më pas është lëshuar. Ekipi I sektorit për punë të brendshme Tetovë ka kryer hetim në vendngjarje, ndërsa kundër personit do të ketë padi penale. Dje rreth orës 13 dhe 14 është hapur zjarr në shtëpinë verore në rrugën 1A në Tetovë, pronë 82 vjeçares VN nga Tetova. Dëmi material është llogaritur 60.000 denar, ndërsa është kryer hetim nga ana e policisë dhe janë zbardhur të gjitha detajet rreth këtij rasti.